Jam Nërtila Muaremi, kam qenë lehtësuese terreni komuniteti rom dhe egjiptian. Kam një vit që jam punësuar. Ky punësimi na ka bërë mirë, nuk na ka bërë keq, si nga ana aktivitetit edhe si nga pjesa e ekonomisë. Ndjehem shumë mirë. Është pjesa e punësimit, aktivitetit punësimit, vim 4 orë këtu, punojmë, bëjmë. Këtë pjesë të punësimit na e ka prezantuar organizata Treja. Jemi në tre, jemi në staf, e kemi me ditë, një ditë unë edhe dy, një ditë çuni tjetër. Mirëmbajmë bahçen, mirëmbajmë edhe oborrin, ka qenë shumë me gura, ne e kemi pastru, e kemi bërë, kemi mirëmbajt edhe disa lule. Jam edhe në bordin e shkollës të komunitetit rom dhe egjiptian, e ndihmoj shkollën. Te kjo shkollë që kam shkolluar edhe për fat mirë, për fat mirë jam edhe punësuar. Kjo këtu që është që ndjehem mirë, kur ma prezantun që ti do shkosh, të punësohesh te kjo shkollë, unë nuk e ktheva mrapsht që erdha direkt të punoja.